25 vjet pas pranimit të Maqedonisë në kombet të bashkuara, epilogu nga referendumi i arshëm për emrin, është një prej sfidave më të mëdha me të cilët shteti ballafaqohet prej pavarësisë deri më sot. Për kryetarin e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë, Taki Fiti, me marrëveshjen e prespës për Maqedoninë hapen mjaft perspektiva. Të shpresojmë që referendumi do të kaloj, e di që nuk mundet një qytetar të jetë plotësisht i kënaqur me zgjidhjet e kësaj marrëveshje pasi fundja është ndryshuar emri kushtetues, por identiteti është përforcuar ndërsa referenca ka të bëjë vetëm me përcaktimin gjeografik dhe sipas kësaj duhet të shikojmë përpara dhe të bëhemi pjesë e NATO-s dhe BE-s dhe të hapim bisedimet me Unionin. Mendoj se me këtë monitorim të përforcuar që ta kemi nga NATO dhe BE-ja shumë më fuqishëm do të përparojmë në pjesën e reformave, tha Taki Fiti, kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë. Fiti mëtej shtonë se rëndësishmë është që vendi shkëlqyeshëm ka arritur të zgjidhë çështjet e identitetit. Ato janë të betonuar edhe atë sipas parimit Erga Omnes, sado që na kushtoi ky parim për përdorimin e emrit edhe në dimension ndërkombëtar edhe në atë vendor, tani sipas logjikës së njëjtë vlen parimi Erga Omnes, përfundimisht nuk duhet të kemi më shumë probleme me pranimin e gjuhës, kulturës, traditës maqedonase dhe kjo është gjë e mirë, u shpreh Taki Fiti, kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë. Nga VMRO DPMN-ja nuk kanë dhënë përgjigje zyrtare, por paraprakisht, kryeksaj parti Ristian Mickoski u ka bërë thirrje partive që të heqin dorë nga buxheti i shtetit për financimin e fushatës së referendumit. Jo zyrtarisht, nga kjo parti kanë paralajmëruar që përgjigje përfundimtare do të japin të mërkurën, ndërsa në një seancë plenare do të përcaktohet edhe shpërndarje mjeteve që do të shpenzohen për sigurimin e hapësirës mediatike për të gjithë deputetët që do të marrin pjesë në fushatë. Për fushat janë planifikuar 1.300.000 euro, ndërsa fushata intenzive pritet të fillojnë nga 10 shtatori.